Pas meje është vendi i aksidentit të një dite më parë, ku humbën jetën 4 të rinë, 2 qytetarë nga Lezhë dhe 2 miq të tyre italian. Të rinët i ishin drejtuar zonës së Vilunit, ku në orët e para të mëngjesit automjeti i tyre dolin nga rruga e pa asfaltuar dhe e pa ndriçuar, duke përfunduar në ujrat e hidrovorit, çka edhe bëri të pamundur daljen e tyre nga makina. Edhe para 3 muajsh në po të njëjtin vend, me po të njëjtën dinamik ngjarje, humbi jetën një i ri nga qyteti i Shkodrës. Por kjo nuk mjaftoi që të merreshin masa. U desh humbja e 4 jetëve të pafajshme, që instancat përgjegjëse të reagonin duke ngritur këto barriera, megjithse nuk dihet se sa efektive do të jenë në vazhdim. Pas aksidentit tragjik, institucionet përgjegjëse vendosen tabela vertikale në rrugë, të cilat deri dje mungonin, si dhe ngritje në një barriere më rëre goma automjetësh, por sipas banorëve këto janë masa qesharake, të cilat nuk mund të i parandalojnë aksidentet e tjera. Këtë mënyrë, kjo nuk është njerëzore, kjo është katastrofë, kjo është me kanë Afrikë, kjo nuk ka rregulluar si gjë, kjo vetëm çka ka prish. Se prap më ardhë makina, këta gomat i spustan edhe prap në ujë bjen. Unë nuk dive se nuk kena shtet. Sa të bjen një shenjë, tanë kjo ranë, kalën. So që kjo është burim aksidentit, jo për dje. Po kjo është qysh sa ban rruga e re, vetë njerës të jërë kanë dekë. Kam vu goma, kam vu ranë, pëgjona, këtë palidhjes. Nësë i vend bocë, nuk është, kësë është siguri. Që është e vdisa ideali para pak mujsh, me një moj, të është janë me mënestë, dhume, po e bojnë punë në vetë. Ishte kënë më përpara, më mi ishte kënë, se kishin po barire, në kishin këthu i djatës. Të shteti i din. Kur din puna i to, stop. A i ka i ka dalë atjen të hidrovori. Dhe më vëmë është 200-300 metra përpara këta stop e sinjalit. Ajo shërben për një qas, për një moment caktum, po jo për gjithmonë. Ma mirë ka mujtë më kom, po ma mirë se që kom për para është. Zona Vilunit është kthyer shumë herë në burim aksidentesh. Mungesa sinjalistikës dhe rruga të jetë amortizuar në këtë zonë periferike të Velipojes kanë bërë që drejtuesit automjetëve të përfshien aksidente rrugore, si ai një ditë më parë ku humbën jetën 4 të rinjë.